Kena të sistem nuk vendos jetit, vendos të nadarën. Dhe unë që pasion letërsin, më pëlqen dhe letërsia, shpresoja... Nëse sisteme nuk do kishin ndryshuar, çfarë do ishe bërë? Isha mësues letërsia në Ballë Pukës. Aty më hodhën në fundit kur mbarova. Po mirë, do ishe përpjekur me misira, me një joje, me një gjë, a më pyetet çfarë duhet isha? Duhet isha normalisht duhet isha mësues letërsia në Ballë Pukës. Mund të shkon burg, mund të shkon Tiranën tani, do synoj Tiranën. Por do synoj këtu nuk vare, kjo nuk vare nga unë, prap kjo vare nga shteti. Do synoj një transferim në Tiranë. Kjo prap nuk vare nga, kjo nuk vare fare nga aftësia personale.